thjesht është dëshira e Zotit, dëshira e fesë. Që... Por që ka vëndit veçartë dhe që është babgjyshi i Tallavas, nuk ka diskutim. Nuk ka lidhje me atë, ta shpjegon Labinoti shumë mirë se ai e din më mirë se unë. Labi çka? Atë ja klasik. Po. Spare muzika është art e cila se mjet të shprehen në dorën tingullin. Po. Ju do thotë që mendi është i Tallavas apo do një zhanër tjetër. Mendi është një krijues, mendoj që është një krijues i gjitha zhanrave muzikës dhe është ndër më miri në kohën e sodit. Do të keni përmendur edhe njëra. Po thotë është krijuesi më i madh. Ja, krijuesi është Zoti, po. Ja, krijuesi i Kongo është jona. Është një. Qoftë mos. Po, ashtu. Mondi? Çka mendoni ju për këtë deklaratë atje, unë jam babaj Tallavas, nonaj Tallavas, çka migjës? Po, unë nuk e kam thënë kur për vetën teme një gjatë tjith, por unë... Po, çka jeti sonda, i babgjysh ju vëllu? Po, vla, unë e kam lënë dorë popullit që të më vlerësoj popullit gjithmonë, dhe nuk kam qenë asë njerë, një menje malë, por kam qenë si janë njerëzit të thjeshtë, jam edhe unë. Po, edhe një diçka shkurt, se si kësha ljumë ma shumë. Ta them, po. Kjo është ideatori i shumë këngëve, dhe më thëmë ku është mandi gjithmonë bëhet këngë të këngë të Usa po isha, do më thënë, momenti kur kam qenë me Qabe dhe momenti kur kam qenë me Qabe dhe e pa duke bërë tavaf edhe të nesërme, unë kam pa një andër, apo më dëgjon? Po. Unë kam pa një andër dhe minjere kam thirë, ma dhe thash, vlau imi dashu, zdoa të shëma me alkohol, me gjanët, asme për diskoteka, vetëm brome serioze, sepse të pash në andër para varit profetit duke bërë, namaz bashkë me mua dhe e thira thash të lutem sepse të pash si shumë sinqeritet mall e pash që e don Allahu këtë njeriu dhe për ndryshim të çfarë fal mandi ai fol pesë vogë ti po të them të drejtën un kam pas një dëshirë të madhe për të melon muzikën por populli s'm kalon a është haram muzika po haram shumë është por Unë Labit i kam thonë vetëm një fjallë që vallaj në lënë e ty, i kam gjithë atje, ti s'më ke gjithë. Edhe një pyjtë, se si kësha ljohë, so. E, so ke vidu për YouTube, bës burë për na interesën, a ki hisë? Jo, jo, bëja, atë janë shaka, kështë gjonë. E kini kongë një miljardë dhe burë? Kena, po, ta shi. Së s'kini një qiterë, së të japë ma s'kini. Inshallah, hajë. Lab, me mesaj për fund? Inshallah, rënoft gjithmonë kjo njeriu dhe unë jam inspiruar shumë nga Mandi dhe nga shumë artistë shqiptarës, po edhe Gjakova sigurisht. Po. Dhe unë vetëm një dua të lutem Zotin që së bashku me Mandin të shkojmë në vendin e duhur, në vendin e shenjtë, në Mekë. Po të lutem të shkojmë në Mekë. Do të shkojmë të shkojmë dëshira ime po ëndra do të bëhet realitet. Po. Po, bravo. Do të kitë po artistë duhur. Bravo. Bravo. A lëm skenën Mandit pak me kollë, atmosferën mandej ftojmë ti bashkë me Mandin. Patjetër. Skena për Mandin. Bravo, me ta të kitë. Alors, je vais pas faire